Continuando com o DJ Conchit, cima de para as outras do top. Vertical in zime për Ahmetin e cili godet pret portieri dhe Dilton realizuar për 0-2. Pozita është e rregullt të ndërruar shikues. Minuta e 39. Nësa përra të realizuar dhe gojtë e shikues. Me kokë pret portieri Faton Maloko ishte e mrekullueshme pritja. Vojvoda kokë shëgjuan me kokë, por nuk arriti fuqishëm të gasën të goditjen.